Kryeministri Edi Rama vlerësoi sot kampionën e atletikës Luiza Gegës në ceremoninë e mbajtur ditën e sotme në nder të saj duke I dhuruar kordonin e madh me yllin për mirënjohje publike. Kampionja Europës Luiza Gegës u prit me ceremoninë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Qindra qytetar u mlodhën në shesh në shenjë mirënjohje dhe nderimi për Luiza Gegën, e cila u përlot nga ceremonia. Luiza Gegës erdhi me kabriole shoqëruar nga Ministria e Sportit e Viskushi, ndërsa u shoqërua nga ceremonia shtetërore. Gegës falenderoi të gjithë qytetarët, ndërsa ndau edhe disa përqafime me ta. Teksa mbërriti në Kryeministri, Gegës u prit nga kreu I qeverisë Edi Rama, I cili zgjodhi një gest të veçantë për të uruar një kampion e Europë. Ai puthi duart Luiza Gegës në shenjë mirënjohjeje. Në ceremoninë e posaçme e nderimi për atleten kampione të Europës, Luiza Gegës, Kryeministri Edi Rama I dorëzoi sot kampiones e Europës në atletik, kordonin e madh me yllin për mirënjohje publike. Në mbajtjen e shenjave të saj medalje, shqiponjës dukrenare me yllin 6 cepësh, është hija e atletit të parë të kombit ton, atleti I lirisë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe duke të lutur të vish këtu, pa ju trëmbur shtatlarësisë time të kotë, se unë më rrofshin gjithë të centimetra, po... Dhe duke, dhe unë e di që ti e trime dhe nuk të rëbësh, po edhe vetë Napoleoni, që është themelusi kordonit madh legjionin derit, nëse I besojmë arkivave, ishte vetëm 2 cm më gjatë se ty. Por, ishte 20 minuta më nga dalë se ti. Kështu që më lejo të ta me një këtu. Po.